Mjaftuan disa orëshi gjatë natës dhe durrësi u zgjua i përmbytur të premten. Uji kishte dalë mbi rrugë në Shëtitoren Taulantia, zonën pranë stacionit të Trenit dhe pranë Stadiumit, duke krijuar vështirësi për lëvizjen në këmbësorëve dhe mjeteve. Ndërsa në zonën e Kenetës veç rrugëve, uji kishte depërtuar në disa banesa. 12 familje që ka hyrë ujë brenda. Kjo situatë përsëritet sa herë ka rreshje me intensitet të lartë, të cilat bllokojnë pusetat dhe kolektorët, ndërsa banorët akuzojnë bashkinë për mosmarrjen e masave. Që kur janë bërë këto kanalet e ujit zeza, janë të blokuara. Në zonën e plazhit uji kishte mbuluar rrugët dhe kishte depërtuar brenda bizneseve në katet e para. Po nuk kemi ç'bëjmë, nuk mund ta papabllojmë kolektorët e ujave. Bie syja aty. Ujrat e zeza të gjitha mblidhen. Gjatë orëve të para të mëngjesit, në ujë ishin disa lagje të Lezhës dhe Kurbinit ku uji depërtoi deri në banesa në gjorm dhe zhej. Në borë mrena, kalamajt e shkollës kanë kashkojnë. Ndërkohë banorët denoncuar me video dëmtimin argjinaturës pranë urës së Drojës në Mamuras e ndërtuar vetëm pak kohë më parë. Dhe kjo urë rrezikon seriozisht të shëmbet. Edhe atje banorët akuzuan drejtuesit vendor se nuk kanë pastruar kanalet kulluese. Vit vetëm sa më kalu rrallë. Por herë të dytë në 3 ditë, lumi i shëm doli nga shtrati duke vënë në ujë 10 hektar tokë, ndërsa fshati i Murqin thuajse është izoluar. Jena përmyt prap. Unë këto natën kam nejtë jashtë me gjithë kalemej. Në veri lindje pati rëshqitje gulësh dhe dherash në disa rrugë rurale në Kukës, Tropoj dhe Bulqiz. Në lartësit mbi 2000 metra janë shënuar reshjet bore, ndërsa reshjet kanë rritur në 274 metra nivelin në basenin e Fierzës.